Këtu në Shqipëri, shumë terma ekonomik ke keq kuptojnë ose keq përdore. Për shumë, për shumë, për shumë dhe emisionet tjera në kemi folur për PPP ose për, për koncensionet. Ka 5-6 vjetë pak të në nësambaj më nojë që diskutojt për koncensionin në Shqipëri, ku është idiotliku më i madh sepse vetëm koncensione nuk janë ato që janë bërë këtu. Në çdo vend të botës, ne kur më mësonin me shkollë për shembull ose kur i mëson studentë në çdo vend të botës, thuhet që koncensioni është një investim i një operatori, i cili e merr riskun vet me premisën që e ka të sigurt pagesën për një kohë afat për kohë afat gjatë. Si punë kredisi hipotekore të, të shtëpisë, merr për 30 vjet, nuk e merr konsumator për 5 vjet. Në Shqipëri, ky nuk është koncension. Pse? Sepse në Shqipëri është e tillë, shteti i paguan të gjitha, të hap procedurën, të bënd tenderin, të jep paradhënje të bënd investimin. Kjo është skema e vebjeli muqës, e kërë? Pra, se për njerëzit nga të gjojnë nga televizionit e thonë koncesioni asaj, nuk janë koncesione, janë skema të pastra vjedhje, si që bënde në, në të shtatë djetën në New York, po të shikosh historikun, si që bënd kamora asot në Itali. Po përdojrët një termi pastra. Tani, po duha të sëqaroj dhe këtë termin call center. Po. Sepse në Shqipëri sot, fjalla call center përdojrët për qdo loj me i legale. Call center janë kompanitë që si shtë azotria 98% të deklaruar e 1-2% që është marrë sa njësit, acord, Por call center në Shqipëri kanë filluar të quajnë edhe këto bizneset janë bizneset që janë hajdu të liku. Pra të rinë shqiptar, u thuet që jenë call center, janë një pjesë shumë e madhë, jo një pjesë, po vetëm faktikë që janë gati 100% të paliqme, sepse kanë licenca më foje. Dhe në shdo apartament këtu në Astiro, po në Freska, po në Drejgja Shejtan, ti ke një ekip me të ri, që u jepet një soft nga i filani, u jepet një account që vjedhin investitorët të Evropian. Pra në marin e në telefon, në a thonë, e do investosh në bursë, de, de facto a i nuk është investim në bursë. Pra skem e pas të mashtrimi, të bëjt që të dojë, përsa ko i lejojt të fitoj të një kjo kjo, kjo gjungullë e Shqipëria. Mua më shqetson fakti që rinja shqiptare mm -hmm. ka të pak të në 5-6 vjetë që pjesa me madhe e studentve të mitë ekonomikut, të filologikut, të geografiset, të shumë universitetet tjera, punojnë dhe janë Kur i pyet ku punon, po punoj në një kshu, në një call center. Në më thënë, janë njësoj si në jugu në italistë, kur punon për mafjen dhe thua së punoj. Në hëse punoj, po e këpto, si për marës për i batë. Dhe si mund të dukosh një brez të tjilë të, të, të tërë, me këto skandalin që dori para ca kosh, që i kapën e i nëzorën e u morën kompjutrat e serverat e... Dhe ato ishë një ashtë qare të gjitha në tiranë. Mua më, më, më intereso dhe njerëzit në, një në shpirë nuk duhet të nga këto që quen call center me këto që janë firma mashtrimi të pastra të pastra, si që janë të bastre e të qësë është më betjetra i bastre.